Serenatat, këngët e dashurisë, janë shpirti i Korçës. Por për ta njohur më mirë këtë qytet kulturës dhe ushqimit të mirë, do të duhet të udhëtosh drejt tij. Cilat janë atëra alternativat që të ofron ky rreth nëse zgjedh ta kalosh këtu fundjavën? Vetë qyteti ka rreth 15 hotele dhe bujtina me 750 shtrejtor, por nëse shtojmë këtu edhe hotelet që ndodhen në Boboshtic, Dardh, Voskopoj, Liçenas dhe Vithkuq, ky numër është akoma më i lartë. Një natë qëndrimi çift në këtë hotel është 7000 lekë. Brenda këtij çmimit është i përfshirë mëngjezi, dreka dhe darka. Eventet e ndryshme, por edhe vizitat në 5 muze të qytetit, mes të cilëve ai artit mesjetar apo ai piktorit Vangjush Mio, janë një alternativë për ata që preferojnë turizmin kulturor. Qofse do të që ti largohesh zhurmës së plazheve, vapës të qyteteve bregdetare, Korça do të ishte një zgjidhje perfekte për një fundjavë të një turisti. Por nëse vjen në Korçë, nuk mund të largohesh nga ky qytet pa dëgjuar muzikë, e mbi të gjitha serenata. Çdo fundjavë përgjatë bulevardit Shën Gjergji, grupe të ndryshme artistike performojnë muzikë live. Ajo që spikat më shumë është muzika karakteristike e qytetit tonë që janë serenatat, e cila interpretohet nga këngëtarët më të mirë të qytetit dhe jo vetëm të qytetit tonë, po janë të njohur në të gjithë Shqipërinë. Të gjitha lokalet në Korçë në fundjavë të ofrojnë muzikë live. Por e që është më kryesorja, të gjitha këto lokale të ofrojnë kuzhinën karakteristike korçare, e thë ndryshe, kërnacka, kollopace dhe birë. Një çift në birarin tonë mund të darkojë vetëm me 1500 lekë të reja, e të cilë përfshihen një gjysmë kile e paridhaq, 5-6 kërnace, një patate, një kaçkaval, një salat, dhe nga 4 bira për njeri. E nëse mëngjesi ditës së nesërme të gjen ende në Korçë, atëre mund të udhëtosh drejt fshatrave turistik të Dardhës apo Voskopojës, ku turizmi familjar dhe temperaturat e freskta i bëjnë këto fshatra të preferuar.